Në kuadër të 22 nëntorit, ditës së alfabetit, si dhe 28 nëntorit, shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë, klubi letrar Gjuhët e Penës kanë organizuar orë letrare. Studentët e Fakultetit Filologjik të Universitetit Fimi Agani prezantuan punime, ese e interpretime të poezive dhe krijimtarisë së tyre. Uroj se kësi iniciativash, kësi organizimesh të ketë në vazhdimësi, sepse ju dini dhe mundeni të organizoni. Prandaj, ju dëshiroj suksese edhe në të ardhmen. E disa student kishin përgatitur disa poezi për nder të këtyre dy ditëve të shënuara. Gjera, brigje, fusha, zale, unë kam para këtë bashkëtek, e përgjova, gjera bale, në gjera gjurë si ju më rek. Fol me nanën poshtë madhin, zat, mos e lenë të mbytun lat, se i shkoj moti veç me vaj, kru e lotin sytë e saj. Nën moj i vajto mër malin, larat ta përmbësën djalin, që me Ismail që majlin, griti flamurin trimëror. Organizatorja Arjeta Nikçi tha se muaji nëntor është muaji i festave kombëtare. Këtë organizim e kem mbajt për ndër të dy festa, pra si që dim edhe nëntori që është muaji i festa mdyshe, pra 22 nëntorin që i kemi ditën alfabetit dhe 28 nëntorin e kemi shpallin e pavarësisë së Shqipërisë, pra ne vazhdimisht bëjmë organizime të tila për gjdo festa. Nga aty u tha se do të mbahen edhe aktivitetet të tjera të kësaj natyre. Të nësim